Fatos Lubonja, Qeveria e mbushur me kukulla. Gjatë një interviste, analisti Fatos Lubonja është prehur se qeveria shqiptare është e mbushur me kukulla. Ai ka deklaruar se kukullaziu nuk është vetëm kryeministri Edi Rama, por të gjithë oligarkët. Pres një qeveri të mbushur me kukulla që të rriqen nga kukullaziu për qëllimet e veta. Kukullaziu nuk është vetëm Rama, por gjithë oligarkët, krimi, ata që ndërtojnë këto kullat, e të tjerë. Ata do të shërbejnë si fasad, këtu nuk ka qeveri, debate, ka vendimarje të marra nga një person. Nuk më intereson shumë nëse do të ketë figura të reja apo të vjetra, sepse edhe të rinjt janë si të vjetrit, tha Lubonja.